Amo trenando. Erdão. E ser daqui erda. Ha, sa ditë kam ardhë. Të timi numëron ditë. Moj sa e bukur që nke bërë. Isha për të darë. Nga da me, dhe pjena një kafe. Pjena pjena një kafe. Hajde, hajde. Gjyshja ime është njeriu më i lezetshëm që një. Unë jam rritur nga mami, nëna dhe nga Gjyshi. Madje me Gjyshin kam qenë shumë e lidhur. Gocat e din shumë mirë që mua po më kujtove Gjyshin, më bën direkt për të qarë. Hajde me mami, hajde. Po pse vim përsi për vit të ri këtu? Sërë. Po kështu. Ta ngelu në vit të ri këtu. Moj, tani, gjithë dhe muhabet që do bëjmë se te ky emisioni hosteli, hostel vë Anabeli ke dëgjuar ti. Po. Më ke parë. Po. Tani po bëhet reality. E kupton? Të kuptoj. Ta është reality. Do më mësosh ti. Tani, mund të jemi gjithë kohën me kamera me vete. Shumë. Shumë mirë. Do t'i bëjmë të gjitha muhabetet në sytë kamerë. Të tëra do t'i bëjmë. Hajde, ulemi. Mami dhe nëna nuk para më shikojnë shumë në YouTube. Më shumë më shikojnë Besa dhe ato më shikojnë ndonjëherë prej saj. Për mamin është e rëndësishme që të kemë ngrënë, të vishem trash, edhe t'i gjejnë ai të hajrit. Më mori mami në telefon shumë mërzitur. Oh. Oh, ka të për Besa, oh. Që do ikë. Oh. E mi mos qajta, e mos qajta. Oh, oh. Tani, unë do vim më shpesh e para. Sa mirë do bërsh. Do vi gjdo javë. Po mbama lafin. Po do të mbaj më lafin. Në rregull. Ti, mami, ke ndo një premtim që do të mbaj unë? Kam, shumë premtim. Oh, për shumë. Sa më shpesh të vish, aq më mirë. Mami u kontraktua pa nga kamerat. Dhe është e çuditshme se në çdo orë të ditës të vinë kamerat në shtëpinë time, mami është gjithmonë si zonjë, e veshur, e lyer, e rregulluar, tavolina gjithmonë plot. Domethënë nuk është e çuditshme që e gjetë tavolinën plot sepse kështu është për herë. Tani mos më merrni në telefon, më se kjo më mori, jam ngritur tani, shikoj kanal gjithta veta me mua për të xhiruar. Atyre ju faleminderit që të kanë ardhur dhe kanë bërë shumë mirë që kanë ardhur. Po ka një gjë që ti këta të vi. Ha. Kur të fejohesh ti. Më në Napole, këto mua bedet e fejesës, tani të këmi ardhë për halë tjetër, së... Qa halë jeshtë, më? Edhe e pjesës... Una, ja, una të ka malë më të matë, këti i ke gëzuar. Më ti do të më ndjekësh nga shpia mua, jo. Do të marim bolovar? Do të marim dhendrë brenda, dhe njëri do hikë. Meraku i gjyshes time, ashtu si të gjitha gjysheve, është të gjenjë një të arit. Tani unë, okej, normalisht nuk do merem ti tregoj gjdo gjë nënës edhe të filloj me argumenta feministe, por që i mba ison dhe unë, dhe sa t'ja qoj në shpë. Ti mame, e kuptovi që s'duhet me marrësh në telefon është? Të kuptova, e di që të prish punë, se jemi në punë. Në, po jemi mërzitur me të kishë nëna. Mosu mërzit. Do na iki besma, po, do iki në iki edhe fëmit. Do të regulojmë, do bëj una një edhe. U, be, ti se të rrisun, sa jam unë gjallë. E mbaj me rrisim ne. E. Na imbu shpin plot. Ne, do të bëjmë. Be, be. Mami im ja ka dedikuar të gjithë jetën e saj familjes dhe ndonjëherë mendoj që ka bërë më shumë se ç'duhet dhe ka sakrifikuar më shumë se ç'duhet. Gjithsesi unë e di që ajo është shumë e lumtur kështu. Ç'të bëjmë? Kjo na ran pjesë. Pastaj ç'a keni, mes do veni të dyja në Amerikë. Ti do shkosh me charter një. Ti do të marrim avion privat me. Po po. Unë mami do bëhet Amerikane, unë duhet t'i qajme se ju do ikni në Amerikë, unë do rikë të se së më merë. Sa do shumë vite Besua të më marë, kurse unë, ju? Mami në merë me njëherë Besua. Unë kam 8 vite në Tiranë dhe ato e përjetoj sa herë që iki po njësoj. Dhe e di shumë mirë që kjo largimi i vllajt në fakt do t'i shqetësoj shumë dhe do jenë shumë të mërzitura gjithë kohën. Dhe këto fjalë të mija motivu se nuk pim fare ujë. Pa u bindur, qëfar do kesh ti në kraun tante? O, nuk e marrë rrugën. Halë këtu ti me? Halë dhe të bërë. E mira të mirave të është që ti të kaparosesh. Pa mirë me nëna mirë. Se që gjete të volinën këshu. Ha. Ti ashtroj dhe unë. Ti ashtrojsh edhe ti. Mirë që që ju gjeta mirë, që lëmë mirë. Për shpinë të ikësh? E ma ta një për nuk rridot me se jam me punë këtyre që të themun. Nga me gjiri, me gjithë kohën. Mirë, ta shi këta që kanë ardhur, mi se ti i prurit. I prurit, a që një? Palaj më ruar. Ha. Ta shi të ullin, të ullin, ti handë të tëra këto gjera, pasane t'ik.
Mirë, ashtu do ta bëjmë. Hajdeni, puna, hajdeni.